Në kohën kur majoranca pritet të miratojë në kuvend reformën e pensioneve, opozita ka mbledhur grupet e interesit për të dëgjuar prej tyre sugjerimet dhe propozimet. Lideri demokrat Lulzim Basha ka parelemëruar se nuk do të votoj këtë reformë dhe se opozita do të nisë nga puna për të hartuar një platformë alternative që do t'i vinë në ndihmë të gjithë shoqërisë. Partia Demokratike dhe opozita nuk do të pranojnë këtë reformë. Se hapi i parë do të jetë ndërtimi një alternative tjetër, e cila ndërtuar mbi themelin ekzistues do të synoj përmirësimin e mëtejshëm situatës dhe jo përkeqësimin e saj. Ne nuk mund të pranojmë rritjen afrofet moshës të pensionit dhe nuk do të pranojmë. Ne nuk mund të pranojmë dhe nuk do të pranojmë mos rritjen e pensioneve në një shoqëri e cila vjen nga 50 vjet pa drejtësi themelore. Duke analizuar reformën që propozon qeveria për pensionet, Basha tha se kjo skem do të dekurajojë qytetarët të paguajnë më shumë kontribute, ndërsa e ka konsideruar si një mashtrim konceptin e pensionit social. Mashtrimi tjetër gigant, i cili është konstruktuar në mënyrë tillë që gjysma e shqiptarëve mos ta përfitojnë. Punën do ta vazhdojnë, kontributet do t'i paguajnë në shumë raste më të rritura se sa që janë sot, por pension nuk do të gëzojnë. Prej vitesh ka lindur nevoja për të reformuar skemën e pensioneve. Për këtë ligj është kërkuar konsensus i gjerë, sepse konsiderohet si një nga reformat më të rëndësishme në ekonomi, pasi efekti që jep shtrihet në vite. Por me sa duket, ky konsensus është ende larg konkretizimit.